Pas zgjedhjeve lokale të 17 tetorit në Kosovë, do të ketë rivotim në komunën Hani i Elezit, pasi paneli për ankesa e ka konsideruar të drejtë pretendimin e kandidatit të pavarur dhe kryetarit aktual Rufki Suma, se ka patur presion ndaj votuesve. Në vendim thuhet gjithashtu se është konstatuar organizim për të votuar dhe blerje e votës në favor të Partisë Demokratike të Kosovës. Ndërkohë, Komisioni Qendror i Zgjedhjeve vendosi rinumërimin e votave në 23 vend votime, 8 për kryetar komunash dhe 15 për këshillat komunal. Në disa prej këtyre vend votimeve, formularët e rezultateve kanë qenë të paplotësuara ose pjesërisht të plotësuara, dhe në disa raste mungojnë nënshkrimet të anëtarëve të këshillit të vend votimit, prandaj duhet të bëhet rinumërimi në mënyrë që të saktësohet gjendja brenda këtyre kutive të votimit. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve vendosi të anulojë edhe disa vendvotime të votave me kusht për shkak të mospërputhjeve të rezultateve, ndërsa të dhënat janë dërguar në prokurori. Sipas rezultatit paraprak, qytetarët me të drejtë vote në 21 komuna do të zgjedhin mes dy kandidatëve që siguruan më shumë vota, ndërsa në 17 komuna rezultati është i qartë. Lëvizja Vetëvendosje nuk siguroi asnjë fitore në raundin e parë, ndërsa 12 kandidatë të saj do të garojnë sërish në balotazhin e 14 nëntorit. Lista Serbe ka fituar 9 komuna, Partia Demokratike 5, Alianca për Ardhmërinë e Kosovës dhe Lidhja Demokratike e Kosovës nga 2 komuna përkatësisht.